Lëvizje të ushtrisë serbe pranë kufirit, ndihmës sekretari i shtetit për Europën dhe Euroazin, James O'Brien, tha se presidenti Vučić e dinte se përdorimi i forcës nuk ishte pikërisht i pranueshëm dhe do të konsiderohej rrezikimi i forcave të NATO-s në Kosovë. Ndër të tjerë anëtarët e darkës do të ndiqni. Sali Berisha ka trokitur sërish në gjykatën e lartë, ish kryeministri kërkon të rruzoj vendimet të gjyqësore që e lanë arrest shtëpie, masët të cilën qëndrojnë që prej datës 30 dhjetor të vitit kaluar. Kreu i Shoqatës së Transportit ndër qytete Seneu Sulejmani i ranë pranga me dy bashkëpunëtorët e tij. Ata do të shkëmbenin 1 kg kokainë në Tiranë, por agjentët e antidrogës ndërhyn. Tentativa e Sulejmanit për të shtypur 3 efektivët e policisë mori si përgjigje flagosin e tij. Ju përshëndes dashur shikues, mirë se erdhët në këtë hapësirë informative të darkës në CNN, unë jam Loneta Progni. Pas rikthimit në normalitet në parlament, drejtuesit e Partisë Demokratike të Rithemelimit kanë nisur takime me anëtarët e kësaj force politike nga Puka, Bardhi, Noka dhe Gjykmarka i dhanë mesazhin se pavarësisht se do të jetë një garë e vështirë, 2025-a mund të jetë një vit elektoral që do të rikthejë fitoren e opozitës. Teksa vini me kolegët për në Bukë, ajo është në gjithë nga për i përshqypi ishte që nuk hasën asnjë makinë rrugës. Për faktin se zona tila, po në fakt, edhe në qëndër Tiranës në ndodhë si fenomen, janë duke shkopulluar. Dhe nuk shkopullohen se nuk i përqen Buka, nuk i përqen Fusharësia, nuk i përqen Shqipëria. Shkopullohen për shkak pa mundësive për të jetuar një jetë normale. E Tirana në 20 vite ka 0 rritje për pensionet. Dhe propozimi jon është që në periudhë që shtrihet në disa vite, pra në 3 apo 4 vite, mos ketë pension më ulët se 300 euro. Rritja e rrogës minimale në fondin e pensioneve i shqistua rreth 70 apo 80 milion, ka i sindelur 70 apo 80 milion euro më shumë. Në vënd që ti përdorte për të rritur pensionet, e di ku qojë, të projekti korruptiv i portin busit. Për para në prej një vit i vështirë, do duhet tjetë një vit i pune për se cilin për e nesh, për pa të shqipë është viti i shpresës së qdo shqiptari dhe ne kemi përgjësi që gjithë bashkë duke pasur ju në prakë në 2025-ën të adojë parti demokratike fituese. Kuretarë, shqiptarë, sot janë të varëpër dhe jo se jemi të varëpër, po janë të varëpër, jemi të varëpër se të jemi të vjetër, sepse sot nuk ka një qeveri që të desët për kuretarë e për shqiptarë. Se të sot ka një partë që ka vetëm një mision, ta vjerë, ta vjerë, dhe vetëm ta vjerë, Shqipërinë dhe Shqiptarët. Drejtësia e politike ka një hap të vendosë në akuzë opozitër, ndarështojë Sali Berishën. Drejtësia e politike nuk ka fare shqetësim drejtësim. Jo, drejtësia e politike ka halën të mbajnë këmë regjimin e Tiranës. Themelusi i pluralizmit, Sali Berisha, kryetari i Partisë Demokratike dhe lideri i opozitës, u arrestua duke sulmuar dhe agresuar pushtetutën në mënyrën më të shumtuar që ndodhet në Evropën moderne. Ndaj, ne të gjithë bashkë duhet të ngritemi në qendres, duhet të punojmë për fitoren siç ka ndodhur këtu tek ju. Java që sapo lam pas, prodhoi lajme dhe çuditëra politike nga më të ndryshmet, u pan grupe që nuk kishin asnjë orientim të bëheshin protagonistë, nga ana tjetër protagonistë të zyrtarë të mbeteshin me gisht në gojë. Konkretisht, po flasim për demokratët, pasi për Parti Demokratike do tjetë vështirë të flitet edhe për pak kohë. Ajo që i vuri vullën rokadës politike ishte përjashtimi i Lulzim Bashës nga seansa e kuvendit për arsye për cilën përjashtoheshin me grupe demokratët e grupimit të rithemelimit,
që tashmë janë duke përjetuar një moment paqe dhe begatie shpirtërore. Ne do të kemi në studio zëdhënësen e Partisë Demokratike Zyrtare zonjën Mirela Karabina për të kuptuar se si e sheh kjo parti atë çfarë po ndryshon sallën e kuvendit dhe asaj. Ju përshëndes zonja Karabina, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje. Do doja të rikthesha një bisedë që kemi pasur pikërisht në bisedën e fundit që kemi bërë në këtë studio bashk, ku ju jeni shprehur që ne kemi hequr dorë një herë e mirë nga kjo mënyrë politik bërjeje që po përdori themelimi në sallën e kuvendit, ndërsa vim në një moment që edhe vetë Zoti Basha përjashtohet nga seanca. Çfarë ndodhi? Zoti Basha u përjashtua, nuk është se doli vetë nga seanca. Në fakt, atë ditë një gjë ishte që parlamenti i kthehet normalitetit. Dhe Partia Demokratike ka mundësi që t'i flasë qytetarëve shqiptarë aty nga feltorja e parlamentit dhe të zhvilloj punimet dhe majoranca të jap llogari për atë çka ajo ndërmer dhe hapat që bën dhe gjithashtu të trajtohen problemi që shqetësojnë qytetarët shqiptarë. Sigurisht ky fillim i parlamentit ka ardhur pas një pazari që është bërë nëmjet majorancës dhe rithemelimit. Ditën e djeshme ka qenë dhe dita e përfundimit të mandatit të Komisionit të Reformës Zgjedhore, i cili në fakt për të mirë të shqiptarëve dhe për të mirë në gjithve ne, duhet kishe dalë me një produkt me ndryshimin e këti sistemi zgjedhor, që tashmë është i kontestuar ndër vite dhe rezultati i ti është që majoranca sot qeverisë me votimin e pak se gjysmës të shqiptarve dhe me disa mandate të cilat i ka fituar pikërisht nga ky sistem i deformuar. Dhe ne nuk e dim se çfarë dhe pse ndodhi ky pazar, por ajo që është në dukje, do me thënë, tregon që është shumë e vogël kjo për të justifikuar 6 muaj flakadan dhe ndërprerje punimesh parlamentit, dhe mos them që është dhe qesharake që ti të marrësh tani komisione, të ndryshosh dhe objektin dhe nga 4 objekte që kishte kërkuar kjo pjesë opozitës për të hetuar për në shëndetësi, shkon dhe kalon tek 2, të cilët hetimet në spakt janë mbyllur, njerëzit po shkojnë përpara drejtësisë dhe aq më tepër që vetë funksionimi i komisioneve hetimore tashmë është tejet i kufizuar. Pra ato vetëm për publiku nuk janë më. Komisionet hetimore parlamentare janë pikërisht për publiku për të parë, për të ballafaquar me njerëz të cilët përfshihen në shpërdorimin e detyrës dhe të jenë publike. Ndërsa me ndryshimet që ndodhen, këto do të jenë të mbyllura, majoranca do të ketë shumicën, do të thonë kjo nuk është asgjë tashi, është thjesht një justifikim për të rikthyer në parlament, majoranca të bëjë kashillik dhe të njohë pjesën e opozitës, e cila është e përfshirë dhe ka kryetarin e saj non grata, dhe asgjë nuk është për qytetarët shqiptarë. Ju bëhet një përmbledhje në fakt të gjithë javës, e cila është nën hetim në spak dhe çdo veprim e bën sepse është duke u hetuar dhe është e friksuar, spaku i ka shkuar në derë, kështu që çdo veprim që ndërmer kjo klasë politike është nën këtë ndikim. E kuptoj. Sikur se thashë bët një përmbledhje pothuajse të zhvillimeve të javës së fundit, por do doja të mbetesha pak edhe aty ku e nisëm. Përjashtimi i Zotit Basha ka një domethënie për situatën në të cilën ndodhet Partia Demokratike Zyrtare në këto momente? Dhe më pas i prekim gjitha këto që ju thatë me të drejtë. Ju thoni për jashtimin a ditë nga sala parlamentit, apo nga kjo? Po. Nga parlamenti, se pa tjetër do flasim edhe për pjesën e kjo majorantë, në fakt, është tejet arogante. Është fatkesi, në fakt, për gjithë ne, për shqiptarët, që një majorantë, e cila është ndër më të korruptuarat në këto vite, është arogante. Dhe do të tregoj që ka fuqi pushteti dhe ajo mund të bëjë çdo doj. Por në fakt, mendoj që ka ardhë koha që ndëshkimi për to nuk do tjetë i largët. Partia Demokratike është në rrugën e drejtë të saj. Çdo akt që ne ndërmarim është në shërbim të qytetarëve shqiptarë. Te Komisioni Reformës, Partia Demokratike ka treguar
vullnetin politik për të ndryshuar këtë sistem dhe edhe në dhjetor të 2022-shit dhe në nëntor të 2023-shit ka dërguar paketën për ndryshimet në sistemin zgjedhor. Dhe ndryshimet e propozuar nga Partia Demokratike kanë gjetur mbështetjen e të gjitha partive spektrit opozitar dhe të organizatave të tjera apo eksponentëve të tjerë të cilët kanë rënë të gjithë dakord me këto ndryshime sepse mundsojnë që të kemi një sistem zgjedhor që do t'i krijojë mundësinë shqiptarëve që të zgjedhin të preferuarit e tyre. Nëse në kaq vite është diskutuar dhe është folur për këtë deformim të sistemit zgjedhor, është momenti që ne ta bëjmë ndryshimin. Pse nuk ndodh ndryshimi? Pse nuk do majoranca dhe rithemelimi? Sepse nuk duan as lista të hapura, as Shqipëria një zonë, as votim elektronik, as votë diasporës, sepse duan lista të kryetarëve, duan të sigurojnë vende ato persona të cilët tani përdoren si ushtar për të ndërmarrë gjithë akte në kundërshtim dhe jo në shërbim të qytetarëve dhe të jenë të qetë në të aspekt dhe gjithashtu të mos kemi dhe një votim elektronik. Pra një vend që aderon, një vend i NATO-s, një vend që aderon për të bashkuar familjes europiane dhe ti do t'i bashkohesh asaj në të gjitha aspektet, në të gjitha fushat. Pra ti mos krijosh dot votimin elektronik, tregon që ti ke uzurpuar këtë gjë dhe kërkon ta mbash përsëri kështu sepse do të ruash status quo. Sepse votimi elektronik krahas listave të hapura ku e shmang fuqinë e kryetarit sepse i jep pesh deputetit që të ketë peshën elektorale, të ketë peshën atyre qytetarëve që e votojnë dhe kur të ndërmar hapa që të lëvizi sa nga një krah në një krah tjetër nuk do ta bëj aq kollaj, sepse do të ketë ata demokrat, ato qytetar që e kanë votuar dhe votimi elektronik që do të kufizoj atë proces ku shpeshherë, do me thënë, ne kemi parë që është manipuluar vota. Edhe mosrim me javë duke nxjerr rezultatet, po të që të bëjmë njerë. Këtu ka munges të vullnetit politik për të bërë këtë gjë. Nuk duan të bëjnë. Friksohen nga vota e qytetarëve, sigurisht kjo është një majorancë duket si e fort, por kjo është e friksuar, sepse kjo jetën shqiptarëve nuk e ka bërë më të mirë, aq më tepër që tashi është fare e skanuar për korrupsionin e thellë që ka futur në çdo qelizë të qeverisjes dhe të shtetit. Këtë, u dukë sikur vetëm pak momente më parë na foli pak nën vedia të dyjave me fjalën përjashtim. Pa. A u përjashtua vërtet Zoti Basha dhe kjo pjesë e opozitës, Partia Demokratike Zyrtare nga marrëveshja që bën rithemelimi me majorancën dhe si gjendet në këtë pikë Partia Demokratike Zyrtare? Partia Demokratike me këto akte që kanë ndodhur tani, dukshëm ka dalë që nuk është pjesë e pazareve. Para disa ditësh bashkëkryetari i reformës zgjedhore në një intervistë në televizionin shqiptar e tha qartë, Partia Demokratike nuk diti të bëj kompromise. Për çfarë kompromisesh e kishte fjalën Zoti Gjiknuri? Partia Demokratike ishte e hapur, kishte dorëzuar propozimet e saj dhe s'kishte asnjë pazar në lidhje me propozimet e Partisë Demokratike. Partia Demokratike është një forcë opozitare që ka dalë jashtë kësaj skeme të establishmentit, prandaj dhe ajo sulmohet dhe prandaj po bën përpjekje majoranca me rithemelimin për të dukur sikur e kanë përjashtuar Partinë Demokratike, por vetëm para 3-4 ditësh Partia Demokratike bëri një tryezë me të gjitha partitë opozitare, ishte një ngjarje shumë e rëndësishme, ndër më të rëndësishmet që kanë ndodhur këtë muaj, sepse pasqyroi pikërisht realitetin, jo atë mediatik që është munduar të ndërtoj kaq kohë edhe majoranca, edhe rithemelimi nëpërmjet manipulimit publik, që forcat opozitare ishin të gjitha bashk të shqetësuara për situatën e rëndë në cilën ndodhet vendi, sociale, ekonomike, politike, për një vend antar të NATO-s i cili kërkon që t'i bashkohet familjes europiane dhe ne kemi një sistem zgjedhor që nuk mundson as demokracinë, as mundësinë që qytetarët të zgjedhin të preferuarit e tyre. Dhe të gjithë bashkë me organizata të tjera janë dakord pikërisht me këto katër pika që Partia Demokratike ka kaq kohë të cilat i ka bërë publike.
Lista të hapura, barazit të votos, vot të emigrantve dhe votim elektronik. Tani, si ka mundësi që të gjithë këto forca opozitare, apo dhe këta qytetarë të cilët e kanë abandonuar votimin, pikërisht për këtyre makinacioneve, apo shpërfilljes që i është bërë nga politika, të duan njerëz të ndershëm, të duan të votojnë njerëzit që ato preferojnë. Pra, kur të gjithë janë bashkë dhe vetëm majoranca dhe rithemelimi nuk qekën për listat hapura, nuk qekën për këto ndryshime dhe të mos arrim ne të imponohemi dot, atëherë këtë të tregoj një krizë të thellë që ne kemi, që jemi të pamundur t'i bëjmë ballë qeverisjes më të keqe në gjithë të vite. Duket sikur nga ky përjashtim apo nga kjo lënje mënjane këtij grupimi të opozitës mund t'ju dëmtojnë edhe në jetën tuaj politike, pra si grupim, qoftë edhe në fushinë që mund të keni në politikë bërje në muajt apo në vitet në vijim. E shihni një ditë të errët, po themi të politikës, jo vetëm në aspektin kombëtar të saj, por edhe sa i takon atij grupimit tashmë të vogël që ka mbetur të Partisë Demokratike Zyrtare edhe në parlament. Unë mendoj që përgjithë këtyre dy viteve Partia Demokratike ka kaluar në një moment të vështirë. Por gjatë këti viti, me rizjedhjen e kryetarit Basha dhe me reorganizimin e partis, unë mendoj që ditë më të mira po vinë për Partinë Demokratike. Dhe këto veprime të dukshme tani, i kam bërë të qartë qytetarët shqiptarë se cilët janë ata që bëjnë pazar në kurrisë të tyre, dhe qytetarët shqiptarë nuk janë naiv dhe budallëj që nuk e kuptojnë. Kjo është një klasë friksuar dhe kjo do bëjë çështë e mundur për të penguar ato forcë politike e cila sot është në një hap tjetër. Partia Demokratike është e vetmja forcë e cila është krah partnerëve dhe aleatëve dhe është në mbështetje të strukturës së posaçme antikorrupsion SPAK, e cila kjo pjesë e politikës është e friksuar dhe po mundohet me të gjitha format që të bëhet pengesë për hetimet që ajo bën, por edhe për të tjera. Pra, Partia Demokratike është në një situatë që nuk e ka të lehtë, e ka të vështirë, por jo të pamundur, që ajo të rikthejë besimin e qytetarëve shqiptar tek Partia Demokratike, tek ajo Parti Demokratike që si sot, më 22 mars të 1992-shit, erdhi në pushtet me mbështetje të aleatit tonë strategjik Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Perëndimit. Dhe ajo sot duhet tjetë kjo Parti Demokratike që ata besojnë që do tjetë për të mirën dhe për zhvillimin e vendit. Duket se kështu që lufta... Partia Demokratike tashmë është krenare dhe është ballhapur përpara qytetarëve shqiptarë. Ne votën do ja kërkojmë qytetarëve shqiptarë. Ato do ta votojnë. Dhe është një shumicë e madhe që nuk votojnë më. Pikërisht për arsye të keqeverisjeve dhe për arsye të makinacioneve të turpshme politike që i kanë zhgënjur qytetarët. Kështu që Partia Demokratike këtë ka sfidë. Si do t'i bëj qytetarët, këtë shumicë të madhe qytetare që të votoj Partinë Demokratike? Po gjatë kësaj periudhe është vënë re edhe një farë mënyre luftë, nëse mund ta themi kështu në thonjza, jo vetëm ndaj majorancës, po edhe ndaj njëri tjetrit. Në këto momente që peshorja anon më shumë nga rithemelimi, duke ju dhënë atyre më shumë hapësirë ndoshta edhe për t'ju sulmuar edhe ju. Ndiheni pak më të rrezikuar për hapësirën që po ju jepet atyre të paktën në këtë sfondin politik të politikës shqiptare? Jo, se deri këto momente keni pasur Partia Demokratike Zyrtare, të gjitha atributet t'ju jepeshin ju, duket se tani me këtë marrëveshjen po ju jepet më shumë atyre vëmendje edhe pse jo edhe hapësira. Në fakt, jemi Partia Demokratike e Shqipërisë, legale që njihet nga institucionet e shtetit shqiptar dhe nga ato ndërkombëtare. Aty janë një grup deputetësh që për fatin ton jo të mirë janë deputet pa peshë elektorale, janë deputet listash, janë deputet pikërisht një sistemi të deformuar. Dhe ndaj ato sot sillen kështu, janë të shkëputur nga realiteti, janë të shkëputur nga elektorati. Ne jemi tek qytetarët. Unë jam në zonën e Elbasanit, të tjerë janë në zona të tjera. Dhe këta deputet janë pa peshë elektorale, ata nuk guxojnë të vinë mes demokratëve atje, sepse i kanë tradhtuar besimin e demokratëve, sepse i kanë thënë para dy vitesh që do të shkojmë drejt së ardhmes, dhe sot ata për interesa të ngushta kanë shkuar, janë kthyer mbrapsh aty ku ne bëm ndarjen e madhe për arsye të sanksionit që Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendosën. Kështu që Partia Demokratike sot është
pikërisht në atë fillimin e betejës së saj përballë qytetarëve, pasi ajo po mbaron reorganizimin, do të ketë programin e saj, ekipin e saj, me njerëz të cilët do të kenë reputacion të mirë në zonat nga ato që dalin, nga ku dalin, edhe do të jetë përballë qytetarëve. Por gjatë kësaj periudhe, krahas reorganizimit dhe reformatimit të saj, beteja e Partisë Demokratike dhe prioriteti ka qenë reforma zgjedhore, që do ta vazhdojmë deri në momentet kur të mbarojnë dhe afatet, që nuk do të ketë më ndryshime në lidhje me sistemin zgjedhor. Por unë besoj që në këto momente, kur një spektër i gjerë politik është dakord, kur profesionistë të fushës, të cilët janë marrë me zgjedhjet në Shqipëri ndër vite, kur organizata të cilat merren me proceset zgjedhore, kur lëvizje të ndryshme politike këtu kërkojnë që të ketë ndryshim, dhe të mos ndodhi ndryshimi, do të ketë, atëherë kjo do të jetë një gjëm e madhe dhe do të jetë një këmban alarmi. A do shpëtzoni atë vendin që ka lënë pjesa e rithemelimit në dispozicionin tuaj për të plotësuar gjashtja e grupit të punës në parlament për ligjet që do të kalojnë me 3/5? Kjo do më thënë mënyra se si ato e trajtojnë është tamam çështje pazarësh. Kishte një reform, ishte një komision, kishte kaq kohë. Aty ishte komisioni. Aty, nëse e keni ndjekur ju, takimet kanë qenë online, diskutimet që janë për aty, edhe me organizata, edhe me përfaqësues të ndryshëm dhe të gjithë kanë diskutuar rreth problematikave dhe atë. Nuk ka pasur produkt, tani vjen kjo tjetër alternativë. Aty kanë qenë dhe nuk kanë dashur. Ato në fakt e kanë pohuar edhe majoranca, edhe rithemelimin. Ne nuk jemi për listat hapura. Dhe ato mendojnë që me këtë forcën e votës apo të numrit që ato po bëjnë, do të mund të arrinë që t'i hedhin hi syve shqiptarve, qytetarve shqiptar, se po punojnë për to. Në fakt janë totalisht kundra interesave të qytetarve shqiptar. Dhe tani po e bëjnë dukshëm, sepse janë dhe të friksuar. Sepse me këtë shumatoren që ato po mundohen të bëjnë, sigurisht duhet të bëjnë presion edhe spakut. Pra përgjigja është jo. Gjithsesi jo, do duhet ne e kemi përgjigjen. Ne kemi paketën tonë dhe për aq kohë sa ne jemi për këtë ndryshim të sistemit zgjedhor, për aq kohë sa janë të gjitha forcat opozitare, të gjitha organizatat, të cilat kanë marrë pjesë në diskutimet për ndryshimin e sistemit zgjedhor, ne kemi gati atë pjesën tonë. Nëse ato do duan të merren dhe të ndryshojnë, ja ku është çdo ndryshim tjetër, nuk ka të bëj fare me interesat e qytetarëve, ka të bëj me interesat e këtij grupimi që do të shkojë akoma më tej. Me këtë shumatore do të kërkojnë të ngrejnë komisione për të bërë edhe barikat ndaj spakut, për të hetuar edhe për atë çka do ndodh në spak. Shumë e rëndë kjo për të pohuar, por që po ndodh. Elementët identitarë të Partisë Demokratike gjenden sërish në dyert e gjykatave. Në këto kushte, mendoni që jeni të rrezikuar që t'ju marrin edhe këtë pjesë që mbetet forcisht e juaja deri në këto momente, të paktën që është vula loja e emri i Partisë Demokratike zyrtare, dhe nëse ndodh që rithemelimi arrin të marrë edhe këtë armë të rëndësishme që është pikërisht emri për cilin ata thonë se e zotërojnë, por kushtet janë të tilla, a keni ju një plan B? Ne jemi tek plani A, që Partia Demokratike e Shqipërisë do të ketë logon dhe vullon, sepse nuk ka mënyrë tjetër, pasi gjithçka ka ndodhur në shkelje të hapur të ligjit dhe të procedurave. Kështu që Partia Demokratike e Shqipërisë, që lindi në 90-ën, që fitoi në 92-shin, në 22 mars, sigurisht meriton të do ta ketë ajo atë logon që është e saj. Kështu që për këtë ne jemi të qetë. Partia Demokratike e sot është një parti e cila gëzon mbështetjen e partnerëve dhe aleatëve dhe është një parti e cila ecën krah tyre ashtu siç ajo lindi atëherë në 90-ën. Kështu që i takon. Shumë faleminderit për gjitha përgjigjet tuaja dhe që ju kisha sonte në studio. Faleminderit ju. Ne do të vijojmë më tej. Sali Berisha ka trokitur sërish në gjykatën e lartë. Kryeministri kërkon të rrëzoj vendimet gjyqësore që e lanë arrest në shtëpi, mas në të cilën qëndron që prej datës 30 vjetor të vitit kaluar. Pasojat e të mërshme të sektit antishqiptar i Lindja
Beteja e ish kryeministrit Sali Berisha për liri është zhvendosur sërish në gjykatën e lartë. Kjo gjykatë ka regjistruar rekursin e bërë nga ish kryeministri nën hetim nga SPAK për korrupsion, kundër masës arrest në shtëpi, caktuar nga gjykata e posaçme dhe konfirmuar nga apeli. Lideri demokrat qëndron në këtë masë prej 30 dhjetorit të vitit kaluar, kur gjyqtarja Irena Gjoka vendosi të ashpërsoj në izolim shtëpiak masat e mëhershme detyrim për paraqitje e ndalim të daljes jashtë shtetit. Kërkesa e radhës gjyqësore e Berishës për të dalë nga brendia banesës në rrugën Mustafa Matohiti është regjistruar në gjykatën e lartë më 20 mars. Si relator i saj është zgjedhur gjyqtari Sokol Binaj, ndërkohë që ende nuk është caktuar një datë për zhvillimin e seancës së parë. Kjo kërkesë është përpjekja e dytë e ish-kryeministrit në gjykatën e lartë për të rrëzuar masat e sigurisë të dhëna ndaj tij për llogaritë të hetimit të dosjes Partizani. Në 5 mars, një koleg penal i gjykatës së lartë refuzoi kërkesën e Berishës për shuarjen e masës detyrim për paraqitje dhe ndalim të daljes jashtë shtetit, pranimi së cilës do të sillte edhe shuarjen e masës arrest në shtëpi. Organizatën e tij kriminale në skapin e partisë. Nga ana tjetër, në 12 mars, gjykata e posaçme refuzoi kërkesën e tij për shfuqizim të arrestit në shtëpi, ndërsa më 25 mars, apeli i posaçëm do të shqyrtoi ankimin e Berishës kundër vendimit që i refuzoi lejen për të marrë pjesë në seancat plenare të Kuvendit të Republikës. Kreu i shoqatës transportit ndërqytetas Eneo Sulejmani ka rënë në prangë bashkë me dy bashkëpunëtorët e tij. Ata do të shkëmbenin 1 kg kokainë në Tiranë, por agjentët e antidrogës ndërhyn. Sulejmani ka tentuar të shtypë me makinë tre efektivët dhe në kushtet e vetëmbrojtjes njëri prej efektivëve qelloi ndaj tij. Sulejmani është jashtë rrezikut për jetën në spitalin e traumës pasi plumbje kapi në këmbë. Kreu i shoqatës së transportit ndërqytetës Eneo Sulejmani u kap duke transportuar 1 kg kokainë me makinë. 30 vjeçari ishte bashkë me dy të rinj të tjerë dhe kishin në plan të shkëmbenin drogën mbrëmjen e 21 marsit në rrugën Mihal Duri, pranë lidhjes së shkrimtarëve në Tiranë, por plani nuk u shkoi ashtu siç pristin. Agjentët antidrogës që ndiqnin lëvizjet e tyre sapo hynë në një rrugë padalje, i bën shenjë të ndalojnë, por Sulejmani tentoi të largohet, duke përplasur automjetin e policisë dhe duke rrezikuar jetën e efektivëve. Në këtë moment njëri prej tyre qelloi në kushtet e vetëmbrojtjes, duke lënë të plagosur Sulejmanin. Më pas i riu u dërguan në spitalin e traumës ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën me një plagë në këmbë. Nga hetimet paraprake të agjencisë mbikëqyrjes policore nuk rezulton që efektivët e policisë të kenë bërë shkelje, për shkak se atyre ju rrezikua jeta. Pas kontrollit automjetit, policia gjeti dhe 1 kg kokainë. Në makinë bashkë me Sulejmanin u arrestuan dhe Shkëlqim Ostreni, 26 vjeçar, dhe Igli Begaj, 21 vjeç. Tre të arrestuarit dyshohet se ishin furnizues të shpërndarësve të drogës në zonën e Xhamllikut dhe do të shkëmbenin drogën në rrugën Mihal Duri ku u ndaluan nga agjentët. Mbi 32 milion euro parashikohet të kushtojë zgjerimi autostradës Tiranë-Durrës. Punimet do të kryhen në dy faza. Paralelisht, Autoriteti Rrugor Shqiptar parashikon të hapë edhe një tjetër tender për rikonstruksionin e rrugës së vjetër, kombinat Ndroq-Plepa. Zgjerimi me dy kursi të tjera i autostradës Tiranë-Durrës me gjatësi rreth 31 km do të kushtojë mbi 3.3 miliard lekë apo më shumë se 32 milion euro. Në procedurën tenderuese të planifikuar për të shpallur brenda këtij viti nga Autoriteti Rrugor Shqiptar, punimet do të kryhen në dy faza. Faza e parë, e cila parashikon zgjerimin në 35.1 metër nga 18.6 metër që aktualisht autostrada është, do të kushtojë mbi 1.6 miliard lekë. Po aq para planifikohet të dalin nga buxheti i shtetit edhe për punimet në fazën e dytë, që përfshin segmentin kthesa e Rinasit Durrës. Paralelisht, Autoriteti Rrugor Shqiptar parashikon të hapë edhe një tjetër tender për rikonstruksionin e rrugës së vjetër kombinat Ndroq-Plepa. Fondi në dispozicion për ndërtimin e lotit të parë të kësaj rruge është pak më shumë se 1 miliard lek. Brenda këtij viti pritet të nisë puna edhe për ndërtimin e rrugës Berat-Ballaban. Aksi rrugor me gjatësi prej 58 km që lidh qarkun e Beratit me atë të Gjirokastrës pritet të kushtojë mbi 4.1 miliard lek. Për lotin e parë të punimeve janë vënë në dispozicion pak më shumë se 1.9 miliard lek, ndërsa për atë të dytë gati 2.3 miliard lek.
Akset rrugore, punimet për ndërtimin e të cilave planifikohet të zgjasin mbi 2 vite, i shërbejnë si qytetarëve shqiptar ashtu edhe turistëve të huaj. Shtetet e Bashkuara qetësojnë Kosovën pas alarmit të ngritur nga kryeministri Albin Kurti për lëvizje në kufi. Ndihmës sekretari i Shtetit për Europën dhe Eurazinë, James O'Brien, tha se presidenti Aleksandar Vučić e dinte se përdorimi i forcës do të ishte i papranueshëm dhe se do të konsideroi rrezikimi forcave të NATO-s që janë në Kosovë. Pas rënjes së këmbanave të alarmit për një përshkallëzim të rrezikshëm në veri, Amerika nxiton të jap garanci sigurie e Kosovës. Ndihmës sekretari i Shtetit për Europën dhe Euroazin James O'Brien tha se Washingtoni po vëzhgon lëvizjet e ushtrisë serbe pranë kufirit me Kosovën dhe se a kishte bërë të ditur Beogradit se përdorimi i forcës do të ishte i papranueshëm. Çdo lëvizje eventuale e forcave të Serbisë do të konsiderohej si rrezikim i forcave të NATO-s që janë në Kosovë për të mbrojtur shqiptarët dhe serbët, paralajmëroi O'Brien. Në Serbi, presidenti Vučić e di mirë se çdo përdorim i forcës kundër Kosovës do të ishte i papranueshëm dhe do të konsiderohej si rrezik për sigurinë e trupave të NATO-s që janë aty për të mbrojtur popullsinë shqiptare dhe serbe. Ai tha se nuk do të ketë përdorim të forcës. Ne po i mbikëqyrim lëvizjet e ushtrisë serbe, por gjëja më e rëndësishme është që të dyja palët duhet të ndërmarrin hapa për të reduktuar tensionet. Gjatë një bashkëbisedimi online me gazetarët zyrtar i lartë amerikan, tha gjithashtu se Serbisi është bërë qartë se personat e përfshirë në sulmin e 24 shtatorit në Banjsk duhet të mbahen përgjegjës, por teksa i kërkoi Beogradit të marr hapa në këtë drejtim, ai nuk harroi të tërhiqte veshin edhe Prishtinës për vendimin lidhur me dinarin. Asnjë qeveri nuk duhet të varfërojë qytetarët e vet, tha O'Brien, i cili foli për një situatë të vështirë për serbët në veri. A i kërkoj Kosovës të bashkëpunoj me ndërkomtarët dhe thasi i dërguar i posat që mi bëjes Miroslav Lajçak kishte paraqitur propozimet të mira për zgjidhjen e krizës. Kryeministri Albin Kurti foli të premten për mundësinë e zgjedhjeve të parakoshme. A i tha se nëse opozita e dëshiron diçka të tillë, ajo është i gatshëm të ulet dhe të bisedoj për shpërndarjen e kuvendit. Megjithatë, si pas Kurtit, qeveria nuk ka përse të rrëzohet. Dhe unë kam shprehur nga dëshmërinë time që nëse opozita dëshiron zgjedhje të parakoshme, mund ta bëjmë me 2/3 e kuvendit shpërndarjen e kuvendit dhe të shkojmë në zgjedhje. Nëse opozita është rehat, ne jemi edhe më rehat. Pra, ne po qeverisim bare mirë dhe këto janë të arriturat. Jemi rehat në punën që bëjmë. Pra, vetëm nëse opozita do zgjedhje, ne jemi të gatshëm të ulemi e të bisedojmë për shpërndarjen e kuvendit dhe të shkojmë në zgjedhje. Por nuk ka pse të rrëzohet qeveria. Qeveria e mbarë dhe mirë nuk rrëzohet. Nga ana tjetër, procesi i referendarit që do të kryhet në veri të Kosovës në ato komuna ku kryetarët ishin të gjithë shqiptar, duket sipas planit Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Deri këto momente nuk duket ende të ketë ndonjë problem sipas zëdhënësit të këtij institucioni. Në një sqarim për gazetarin ton Tomor Avdia, zoti Elezi tha se për momentin vetëm lista zgjedhore është i vetmi problem, por që po përditësohet dhe vjet re një shtimi numrit të zgjedhësve në 4 komunat me shumicë serbe. Po, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është duke vazhduar me përgatitjet intensive për organizimin e procesit të votimit për apo kundër largimit të kryetarëve, i cili do të mbahet në 21 prill në 4 komuna të Republikës së Kosovës, Leposavić, Zveçan, Zubin Potok dhe Mitrovice Veriut. Deri më tani përgatitjet janë duke shkuar sipas planifikimeve që është bërë që janë bërë me planin e aktiviteteve të miratuar në fillim të këtij procesi nga ana e KQZ-s. Duke që në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve sot pati një debat lidhur me listat zgjedhore. A janë saksisht e pastruar këto lista dhe a do të monitoroni këtë proces dhe kur pritet ky proces i verifikimit të listave të jetë gati për votuesit për referendum? Po, sa i përket çështjeve, do të thotë debatet të cilat zhvillohen në KQZ, ju ishit prezant dhe natyrisht se mund të referoni debatit të brendshëm që zhvillohet në një mbledhje. Në bazë të planit të aktiviteteve që ka miratuar KQZ,
Certifikimi listës përfundimtare të votuesve është parapar të bëhet jo më vonë se data 9 prill 2024. Pra, deri në këtë kohë, ne do të kemi shifrat e sakta se sa është numri i votuesve për secilën nga këto komuna. Deri më tani, ajo çfarë ka publikuar KSZ-ja, mbështetet të dhëna preliminare, do thotë paraprake, jo përfundimtare, sa i përket numrit të parafër të votuesve në këto komuna. Në përgjithësi, si pas listës preliminare të votuesve në këto 4 komuna, për këtë proces votimi janë 26.248 votues, apo 1.153 votues më shumë në krasin me zgjedhjet i arzakonshme të cilat kujtoj janë bajtur në prillin e vitit të kaluar. Pra do të marrë do duhet të presim më së largu, më së voni deri më 9 prill për të pasur një shifër të saktë të numrit të shtetarëve me të drejtë vote në këto 4 komuna. Një sulm vdekje prurës ka ndodhur në periferi të qytetit të Moskës, duke lënë 40 persona të vdekur dhe mbi 100 të plagosur. Mediat ruse flasin për një sulm terrorist, ndërsa Ukraina nxitoi të fajsonte shërbimet e Kremlinit për këtë sulm provokues. Rusia është tronditur nga një sulm vdekje prurës brenda një sale koncertesh në qytetin Krokus në afërsi të Moskës. Të paktën 40 persona u vranë dhe më shumë se 100 të tjerë u plagosën. 5 persona të armatosur dhe të veshur me veshje kamuflazhi hapën zjarr me arma automatike ndaj personave të pranishëm në sallën ku mbahej një koncert muzikor. Mediat ruse raportuan për një shpërthim të dytë në vendin e ngjarjes dhe pati raporte se disa nga personat armatosur ishin fshehur diku brenda ndërtesës. Papritur pati goditje pas nesh, të shtëna, një shpërthim zjarri, nuk e di se çfarë, i tha Reutersit një dëshmitar. Mediat ruse bëjnë me dije se shërbimi sekret rus FSB ka marrë të gjitha masat e nevojshme për ngjarjen, për identitetin e agresorëve akoma nuk ka të dhëna. Presidenti rus Vladimir Putin nuk ka komentuar për ngjarjen. Presidenca ukrainase Volodymyr Zelensky tha se nuk ishte të bënte me sulmin terrorist të ndodhur pranë Moskës, por shërbimi i inteligjencës së Ukrainës nxitoi të fajsonte Moskën për provokim të qëllimshëm nga regjimi i Putinit. Madje ata përmendin faktin se edhe Perëndimi kishte paralajmëruar këtë ngjarje. Ambasada amerikane në Rusi paralajmëroi në fillim të këtij muaji se ekstremistët kishin plane të afërta për një sulm në Moskë. Ajo lëshoi paralajmërimin e saj disa orë pasi shërbimi federal i sigurisë i Rusisë tha se kishte penguar një sulm në një sinagogë në Moskë nga një celule grupit militant musliman sunit, Shteti Islamik. Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara ka hedhur poshtë propozimin e Shteteve të Bashkuara për paqe midis Hamasit dhe Izraelit. Rusia dhe Kina vendosën veton duke nxjerrë në pamje funksionimin e Këshillit të Sigurimit. Vetoja i hap rrugën Benjamin Netanyahut për të vjuar me operacionin e plot të shkatërimit në Gaza. Bie propozimi i Shteteve të Bashkuara për një armëpushim midis Hamasit dhe Izraelit, përfaqësuesit e Rusisë dhe Kinës në OKB. Vendosën veten ndaj planit të paqes të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Rezoluta bënte thirrje për një armëpushim të menjëhershëm dhe të qëndrueshëm, që do të zgjaste afërsisht 6 javë, do të mbronte civilët dhe do të lejonte ndihmën humanitare. Shumica dërmuese e këtij këshilli votoi në favor të kësaj rezolute, po për fat të keq, Rusia dhe Kina vendosën të ushtrojnë veton. Rusia dhe Kina do t'ju japin të gjitha llojet të shpjegimeve për pengimin e saj. Rusia dhe Kina nuk kanë dënuar sulme terroriste të Hamasit më 7 tetor. Më vjen keq, është vërtet shokuese. Ambasadori i Rusisë në OKB e justifikoi veton kundër rezolutës si një përpjekje për të shmangur shkatërimin e popullsisë në Gaza. Kjo do të mbyllte përfundimisht derën kur bëhet fjalë për nevojën për një armëpushim në Gaza. Do t'i linte Izraelit duar të lira dhe e gjithë Gaza do të përballej me shkatërim ose dëbim. Ne nuk udhëhiqemi nga ajo që është e përshtatshme për Washingtonin dhe satelitët e saj. Dështimi i miratimit të rezolutës nga OKB i hapi rrugën Izraelit të vijojë me planin për shkatërimin përfundimtar të Rafah. Benjamin Netanyahu është zotuar se do të vazhdoj luftën me ose pa mbështetjen e Shteteve të Bashkuara. Sot u takova me sekretarin e shtetit Blinken, i thash se e vlerësoj shumë faktin që për më shumë se 5 muaj jemi duke qëndruar së bashku në luftën kundër Hamasit. Por unë thash gjithashtu se nuk kemi si ta mposhtim Hamasin pa u futur në Rafah,
dhe pa eliminuar pjesën tjetër të batalioneve të Hamasit atje, dhe i thash që shpresoj se do ta bëjmë me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara, por nëse duhet, do ta bëjmë edhe vetëm. Blinken në udhëtimin e tij të gjashtë në lindjen e mesme, që nga shpërthimi i luftës më shtatëtor, ka qenë i angazhuar në një raund intensiv diplomacie, që kur mbërriti në rajon në 20 mars, por pa asnjë rezultat pozitiv. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ka folur me tone të ashpra ndaj kryeministrit të Izraelit Benjamin Netanyahu, citojnë mediat turke. Ne i besojmë zotit ton, por jo një personi të quajtur Benjamin Netanyahu, zoti e shkatërroft dhe bëfta të të mjerësh, shprehur Erdogan. Si reagim, ministri e jashtëm Izraelit, thiri zëvendës ambasadorin e Turqisë në ministrinë e jashtme, ju mbështesni vrasësit të fëmijëve, përdënuesit dhe gjumtuesit e trupave të shkaktuar nga kriminalët e Hamasit, tha ministri i jashtëm Izraelit, duke ju drejtuar Erdoganit. Erdogan ka qenë shumë kritik ndaj sulmeve izraelite në rripin e Gazës dhe së fundmi në Rafah. Qeveria e Shteteve të Bashkuara ka shmangur rrëzimin me 286 vota pro dhe 134 kundër, dhoma e përfaqësuesve miratoi një paketë shpenzimesh prej 1.2 trilion dollarësh. Paketat pritet të kalojnë edhe në Senat, aty ku demokratët kanë shumicën. Paketa e shpenzimeve do të financojë qeverinë amerikane deri në muajin shtator. Dhoma e përfaqësuesve në Shtetet e Bashkuara shpëton qeverinë SBA-s nga mbyllja. Ajo ka miratuar një paketë shpenzimesh prej 1.2 trilion dollarësh me 286 vota pro dhe 134 kundër, e cila do të financojë qeverinë amerikane deri në muajin shtator. Ky është hapi i parë në një garë të ligjvënësve në Kongresin e SBA për të mposhtur afatin e mesnatës së të premtes, e cila do të shkaktonte një mbyllje të pjesshme të qeverisë amerikane. Paketa pritet të kalojë në Senatin e kontrolluar nga demokratët, ku do të ketë mbështetje të mjaftueshme për ta miratuar. Thirrja për miratimin e paketës së ndihmës është shoqëruar me debate të forta në dhomën e përfaqësuesve mes republikanëve dhe demokratëve. Gjatë një prononcimi, republikania Taylor Green kërcënoi se do të paraqiste një mocion i cili do të detyronte zgjedhje të reja për kryetar të dhomës së përfaqësuesve. Absolutisht është lufta që dua të bëj në një vit zgjedhor. Unë dua ta fitoj atë dhomë. Unë dua të fitoj shtëpinë e bardhë, dua të fitoj Senatin dhe dua ta rikthej këtë vend përsëri në madhështinë e tij. Të kthehemi tek siguria për çdo amerikan, sepse për momentin ne nuk e kemi atë. Dhe ky është faji demokratëve dhe administratës së Bidenit. Asnjë republikan në dhomën e përfaqësuesve me ndërgjegje të pastër nuk mund të votojë për këtë projekt ligj. Është një largim i plot i të gjitha parimeve tona. Kryetaria Konferencës së Dhomës së Përfaqësuesve Elise Stefanik hodhi poshtë përpjekjet e republikanes Taylor Green për të rrëzuar kryetarin e Dhomës së Përfaqësuesve Mike Johnson. Paketa e ndihmës, e cila ka më shumë se 1000 faqe, do të sigurojë financim për departamentet e mbrojtjes, sigurisë kombëtare, punës, shëndetësisë dhe shërbimeve njerëzore, arsimit, shtetit dhe degës legjislative. Nëse Senati dështon të miratojë legjislacionin, financimi operacional do të ndërpritet për disa pjesë të qeverisë amerikane. Megjithëse ndikimi plot nuk do të ndihet deri në fillimin e javës së re të punës të hënën. Familja mbretërore është rënditur nga lajmi se princesha Wales-it Kate Middleton ka kancer. Ka qenë vetë princesha e cila ka konfirmuar lajmin në një deklaratë për mediat, e lodhur nga heshtja e gjatë. Kate ka kërkuar më shumë privatësi për familjen dhe fëmijët e saj. Princesha Wales-it Kate Middleton është diagnostikuar me kancer. Lajmin e ka bërë publike vetë princesha në një deklaratë për mediat. Në një video mesazh, Kate e veshur me jeanset e bluzë, duke e zbet dhe e lodhur. Ajo tha se testet e mjekëve kishin zbuluar kancerin. Kate tha se ishte mirë dhe se po përpiqej të qëndronte e fortë. Në janar, unë ju nështrova një operacionit të madhe abdominal në Londër dhe në ato kohë mendoj se nuk isha kancer. Testet pas operacionit zbuluan se kanceri ishte prezent. Prandaj ekipi im mjekësor më këshilloi që të bëja një seans të kemioterapisë parandaluese dhe tani jam në fazat e hershme të atij trajtimi. Kjo ishte një tronditje e madhe dhe William dhe unë kemi bërë gjithçka që mundemi për ta mbajtur këtë fakt privatisht për hir të familjes sonë të re. Kate dhe William kërkonin privatësi rreth llojit të kancerit derisa fëmijët e tyre, princi George, princesha Charlotte dhe princi Louis, filluan pushimet e tyre shkollore.
in a way that's appropriate for them. Më është dashur kohë të shërohem nga një operacion i madh në mënyrë që të filloj trajtimin tim. Por më e rëndësishmja na është dashur kohë për të shpjeguar gjithçka George, Charlotte dhe Louise në një mënyrë që është e përshtatshme për ta dhe për t'i qetësuar ata se do të jemi mirë. Shpresojmë që do ta kuptoni se si familje, tani na duhet pak kohë, hapësirë dhe privatësi derisa të përfundoj trajtimin tim. Kryeministri britanik Rishi Sunak tha se princeshës Kate duhet i jepet privatësia për të fokusuar në trajtimin e saj dhe për të qenë me familjen e saj. Karine Jean-Pierre, sekretarja shtypit e presidentit të Shteteve të Bashkuara Joe Biden, u tha gazetarëve se shtëpia e bardhë sapo kishte dëgjuar lajmin e tmerrshëm dhe i uron asaj shërim të plot. Pas operacionit të saj të parë në janar, Pallati Mbretëror tha se Kate nuk do të kthehej në detyrat zyrtare deri pas Pashkëve. Kate nuk ka dalë në ndonjë event publik për një kohë të gjatë. E fundit ka qenë dalja me antarët e familjes mbretërore në një ngjarje publike që u bashkua me antarët e tjerë të familjes mbretërore ditën e Krishtlindjes. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë informative. Për zhvillimet më të fundit dhe për lajmet përditësuara mund të na ndiqni në antisjenën.com gjithashtu në rrjetet sociale. Ju përshëndes këtu, natën e mirë.